I më rikëthyër Kelvi tani në pop culture për të folur mbi atë që praktikisht është femra, ndër femrat më influente në Shqipëri, nëse referohemi rrjeteve sociale dhe jo vetëm, flasim për Luana Violcën, e cila së fundi ka dhe një intervistë që është diskutuar shumë në gjitha portalet, duke patur spekulime pa fund mbi intervistën e dhënë nga Luana në revistën On. Ajo ka treguar praktikisht gjithçka që nga fillimet e karrierës saj, po edhe nga fëmijëria, ka treguar që ka humbur të atin moshën 11 vjeçare, që të mos ish dashur realisht të punoj për të mbajtur të katërta vajzës, dhe ajo që më bëri shumë përshtypje dhe që ishte një frazë shumë frymëzuese nga një anë thën mamas, ishte fakti se Luana i ka premtuar të ëmës që një ditë do të bëhet një person shumë i njohur, dhe një person i cili sapo t'i jepet mundësia, gjë e parë që do bëj do ndihmoj të ëmën. Ja doli padyshim, por lajmi që bëri shumë bujë dhe që u spekulua dhe në rrjetet sociale dhe në gjitha portalet e mundshme ishte fakti që Luana Violca do largohet nga ekrani. Kështë diçka në fakt që ne na bëri shumë të shqetësoheshim, tam ç'bëri vaki ç'ne Luana Violca do largohet nga ekrani, aq më tepër që portalet kanë shkruar pafund, të paktën në javën e fundit në lidhje me Luanën dhe projektet e reja që mund të jenë të vërteta ose të pavërteta që do ndodhin në shtator. Dhe sigurisht, në fakt, mua personalisht do të bëj shumë herë më tepër qefi nëse Luana do zgjidhte të denjonte të vinte të na jepte neve intervistën ekskluzive për gjërat e saj personale, por mendoj që ishte momenti për ta dhënë kësaj reviste që ne përmendëm pak më parë. Pjesë Luana mbetet, siç ata thonë, një ndër femrat më me influencë në median shqiptare dhe neve bëmë telefonatë shkurtër pak më përpara. I tham, "Mi Luana, nga jeni këtu pas këtë dalë?" Kështu dhe Luanës. Dola pak tha, po jam shumë e zënë tha dhe nuk mundem të vi tha as në studio as në telefon, kështu që neve mirë kuptuam sigurisht se Luana Violca në le të themi që nuk është ato gozat. Po na bëri një hartim në fakt. Që ka kohë, po e, na bëri një hartim, thelbi i cilit i thamë dy fjalë ishte që absolutisht jo, do largohet nga ekrani, përkundrazi në shtator ka surpriza shumë të bukura. Ka surpriza shumë të bukura në ekran, por deri në shtator do të kemi surpriza të tjera nga Luana Violca, sepse janë dy këngë të cilat ajo thotë që do të jenë padyshim bomba të kësaj vere, do të jenë kështu hit të verore, si benzina, kështu që merr flak. Kështu që merr flak, kështu që unë shpresoj shumë që revista On, në cilën Luana shkoi dhe bëri këtë intervistë kaq të gjatë dhe detajuar, ta shohim njëherë sa do të promovoj Luanën dhe këngët e saj. Okej, gjithsesi këto që ju po ndiqni tani janë lajme ekskluzive që vijnë nga pop culture për të hedhur pak poshtë edhe atë që bëhet praktikisht një pazar i madh nëpër portale, duke nxjerr pafund lajme të cilat nuk janë të qëndrueshme, nuk janë të vërteta shumë të rasteve. Kështë vërtet, gjithsesi ne prandaj jemi këtu që t'ju informojmë në lidhje me të rejat më të fundit dhe lajme ekskluzive që dalin eksaktësisht nga Pop Culture. Ju e dini shumë mirë që her pas here do të klikoni tek topvision.tv për të informuar mbi lajmet më të fundit që kanë të bëjnë ekskluzivisht me programin ton, te kategoria Pop News, një klik atje edhe dalin lajmet të cilat ne vjen nxjerrim. Vetëm për kënaqësinë tuaj, po edhe tonën me raste se kënaqemi edhe neve duke folur telefon me VIP-at. Faleminderit që ndoqët Pop Culture. Klikoni këtu për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube për të marrë të gjitha videot e Pop Culture në telefonin tuaj. Ose këtu për të ndjekur videot më të klikuara.